kërkua kot studiohet ekspertiza nga ana e tre ekspertëve, pavarësisht se pati edhe një lloj debati në lidhje me CV-n e këtyre ekspertëve, ekstraktin historik, kur e kanë nisur punën, ka patur eksperiencë me vepra të tilla kaq të rëndësishme publike më përpara. Gjithsesi mendojmë që në datën 9 janar do jetë seanca në të cilën do të shqyrtohen gjithë prapsimet tona, kundërshtimet tona apo sugjerimet tona në lidhje me ekspertizën. Ndërkohë na është lënë data, domethënë 29 ditën e premte për të pasqyruar gjithë pretendimet tona në lidhje me ekspertizën. Mendoj që projekti Veliera është plotësisht në kundërshtim me ligjin dhe ne këtu insistojmë fort të merren penalizimet në lidhje me këtë ndërtim të palishëm, pastaj kalojmë me kismet, kur i thonë, të kalim në ndryshim projekti që kanë pretendimin bashkia e Durrësit dhe që po insiston fort të thonë të kemi ndryshim projekti me që ne kemi bërë këtë llogaritje. Me atë që ata parashtruan si grup ekspertësh, arkeologësh, ne kuptojmë që ajo çështja që ne kemi ngritur qëndron në pozita akoma më të forta se kur. Çfarë? Që ekspertët pranonin që kemi të bëjmë me një zonë A arkeologjike, pra projekti Veliera bie mbi zonë A, bie mbi zonë B dhe një pjesë e saj bie mbi një zonë e quajtur zero ose urbane. Ata pranuan që projekti ka dëmtuar veprat apo sheshin arkeologjik apo objektet arkeologjike. Ata pranuan që muret e zbuluara, si ky aktuali bastion osman i shekullit 19 etj etj, si dhe muret e tjera të Anasazit të fshehura në të, e pranuan që janë objekte mirëfillasi arkeologjike. Ata pranuan që kemi të bëjmë me dëmtime të zonave arkeologjike. Pavarësisht se projektin pyetën e 5 që projekti që rindërtohet, ne nuk kemi punë me projektin që rindërtohet gjoja ruan arkeologjin. Neve kemi punë me ndaluar punimet në një zonë që tashmë quhet vepër e kryer kriminale. Si për shkallën e parë administrative, ashtu edhe për prokurorinë kemi të bëjmë me një zonë edhe me krim të shkelur. Meqense numri i ekspertëve është disi i kufizuar, siç tha edhe gjykata, këtu që kanë hequr 3 ekspertë më parë dhe janë vendosur 3 ekspertë tjerë. Mosha e këtyre ekspertëve në faktikisht ishte paksa e çuditshme sepse i kalonte po themi edhe luftës parë botërore. Gjithsesi ata janë shprehur për 5 pikat që i ka kërkuar gjykata. Është një ekspertizë të paktën në pamje të parë, Ajsa Lexova ja u vendosëm në dispozicion edhe juve, është një ekspertizë e cunguar e cila faktikisht qëndronte neutrale në disa pika, por ne do të njihemi me gjithë këto pika që kanë shkruar ata dhe brenda 2 ditë do të japim mendimet tona, sigurisht duke u konsultuar edhe me ekspertë tjerë për të dhënë disa mendime në lidhje me këtë çështje. Me sa duket janë marrë disa ekspertë tjerë, të cilët kanë dhënë mendime ndoshta të përafërta me atë që ka dhe bashkia, me ata që pretendojnë. Gjithsesi është shumë herët për të folur në lidhje me këtë, pasi do ta lexojmë ekspertizën dhe do konsultohemi me ekspertë tjerë, do paraqesim mendimet tona brenda datës 29 dhjetor.